Klubi i futbolit Vlasnia vazhdon që tjetë në një vështirësi për sa i përket anës ekonomike dhe asaj të menajimit. Pas sekwestrë të vendosër në shumën prej jafër 77.000 eurosh për shkak të një dëtërimi dhe i gea sport, tashme për klubin ku që vjen një tjetër sekuestro. Klubi Vlasnia ka zgjithur në mënyrë të një anëshme kontratën me shtetasin bashkim dursi. Kuj fundit ka edhur në gjyqë Vlasnin dhe ka fituar gjyqin. Në këtë mënyrë, klubi Vlasnia i detyrohet shtetasit bashkim dursi shumën për jafër 9 milion lek të vjetër, Për këtë shumë, zyra për mbarimore e shkodrës ka vendosur një sekwestor në shumën e afro 9 milion legve të vjetër, ta klubi vlasnia, ose do tjeti dëtëruar që të apagu këtë shumë, ose në të kundërt, parat do të qëndrojnë të blokuara në logarit bankare. Si pas burimeve, klubi shkodran ka të blokuar edhe rreth 67.000 euro, duke qenë se procesi gjyqësor me Gea Sport ende nuk ka përfunduar dhe kjo çështje vazhdon në gjykatën shkallës së parë në Tiranë. Derisa të ketë një vendim përfundimtar, shuma prej 67.000 euro do të qëndrojë në llogaritë bankare të vllaznisë. Sa i shume, i shtonë edhe 9 milion lek të vjetër që kuqib blut i dëtërrojnë shtetësit bashkim dursi. Në vend që këto parat të përdoreshin për klubin, qofë për lytara apo shpenzibit të ndryshme, duhet që të të qëndrojnë në lugari, pa të drejtën për të tërhequr. Vlasnia vazhdojnë që tjetë ju klubi cili nuk mban as një lojë përgjësie për as gjë shfarë ndodhë. Hum gjyqë pas gjyqë dhe vazhdojnë kalvari të të financiare që ofë për problemet të trashegura, por edhe për qështje aktuale që dalin rishtazi si të të rrimi financiar të ashtetasit bashkim dursi. Kjo nuk është gjë tjetër, një keqë menagjimi i klubit Vlaznia. Ky klub vazhdojnë që të drejtohet pas një loj përgjithsie dhe me të drejtuesit më të lartë bëjnë që duan. Ky keqë menagjim me pas jel edhe këto probleme si që është sekuestroja prej 9 milion lekë ës